Muzeu Historik Kombëtari është bashkuar atmosferës festive, duke hapur një ekspozit për 70 vjetorin e çlirimit. Që në momentet e para, vizitorët ishin të shumt, dhe të grup moshave të ndryshme dhe interesi ishte vërtet i lartë. Po është gjem interes, po dhe duhet mësojnë për historin, duhet mësojnë që nuk jemi rastësisht sot, ne kemi një trashëgimi dhe një popull që të ecim përpara duhet me çdo kusht ta mësojnë historinë të kaluarën e vet. Dhe vjen as pak mirë që kjo ditë sot, kjo ditë e madhe e 80 ndorit, festohet e ndanë dysh. Më duken si gjëra shumë të reja. Koj të kuqen te flamuri që është gjaku i derdhë i dëshmorëve, sot dhe shqiponjën. Forcën që nuk i ndalet partizanëve. Ekspozita përmban objekte shumë prej të cilave ekspozohen për herë të parë në këtë 70 vjetor. Janë tepër interesante, si nuk janë ekspozuar, janë objekte të fondit të muzeut kombëtar. Ideja e kësaj ekspozite ka qenë shumë e thjeshtë. Që çdo kush sa të hyjë ta shikojë dhe ta qartësojë. Në ka një ngjarje kronologjike të viteve, në vazhdim, si dhe me imazhet që nga pushtimi, janë objekte të rralla. Dyert e Muzeut Historik Kombëtar do të qëndrojnë të hapura për të gjithë qytetarët, të cilët janë të interesuar të vizitojnë objektet, të cilat përfaqësojnë një periudhë të caktuar të luftës heroike të kombit shqiptar.